4 rregulla të arta si të kurseni para këtë vit. Sezoni I festave është sezoni gëzimit, darkave familjare dhe harmonisë, por gjithë këto festime janë një lajm I keq për portofolin tuaj. Por ne ju kemi sjellë për ju disa mënyra se si të kurseni para për 2023-in. Bëni plan shpenzimet tuaja. Nëse nuk familiarizoheni me atë që po bëni, mund të jetë e vështirë të zbrapseni nga shpenzimet e kota. Nëse mbani shënim shpenzimet tuaja, kjo është një mënyrë e thjeshtë për të parë se çfarë ka mbetur në llogarinë tuaj si dhe mund të bëni kursime në 2023-in. Krijoni një skedar financiar. Në mënyrë që të përmbahet në mënyrë efektive në buxhetin tuaj ose rezolutat e parave, duhet të mbani skedat për shpenzimet tuaja. Vendosni qëllimet. Gjithmonë përgatituni për raste ku prisni të shpenzoni më shumë para se zakonisht. Këto përfshin dasma, ditëlindje dhe festime të tjera. Është gjithashtu e këshillueshme që të ketë disa kursime që t'i nxirrni në rast emergjence. Mendoni për një kohë të gjatë. Nëse keni në plan që të filloni një sipërmarrje të re biznesi në 2023-in ose të blini një shtëpi të re, është e rëndësishme që të kontrolloni rezultatet e kartës tuaj të kreditit.